Letra e fuqishme në përmbajtje dërguar dje, në Departament të Shtetit dhe në Zyrën e Përfaqësuesit të Lartë të BE-s për Politikë të Jashtme dhe Siguri, nga dhjetëra kryetarë komisionesh për marrëdhënie me jashtëteve perëndimore, ka bërë bujë dhe në media ndërkombëtare. Tashmë edhe media prestigjioze britanike si The Telegraph ka raportuar gjerësisht për të. Media britanike qysh në titull e shtron përmbajtjen e saj si perëndimi duhet ta mbrojë Kosovën nga Serbia dhe Rusia. Paralajmëron politikan të lartë, derisa te paragrafet e pare jep si perëndimi po dështon të ruaj Kosovën nga agresioni serb dhe rus për shkak të politikave të saj naive dhe të anshme. Kanë paralajmëruar politikanët të lartë nga Britania dhe Shtetet e Bashkuara. Në një letër të ndarë me The Telegraph, ato thonë se qasja perëndimit dhe shtet-ndërtimit në Kosovë ka të meta dhe do të lë aleatin ballkanik të tyre të cënueshëm. Letra, siç thon ata, i është drejtuar James Cleverley, Ministrit të Jashtëm të Mbretërisë së Bashkuar, Anthony Blinken, sekretarit amerikan të Shtetit dhe Josep Borrellit, shefi të politikës të jashtëm të BE-s.